Jo veç dallimi, po se din asë ka është profesione realisht. E taksistit kur pjesëtor regjisor, apo ta bën, o me film anaj se anë diçka. Po po, ashe qare, krej, do me thonë. Po, ma e ke qashtë që në mes neve ka asë dallimin drama dhe skenar, pedin, drama, se drama dhe skenar, skenar, kostumograf ka hala që ta bojnë që ma skenarin, të ja dënë mja që dramën. Do të thonë, hala mrena ekipës tonë, mrena komunitetit tonë, ka njerë që se dine që është funksionon e qabot. Dalimin mes. Jo veç dalimin, po se dine asë qka është profesione realisht. Po, a duhet me dalë dikush me thonë mirë dita, ko marë për qëtë punë, me ju vetëdisu, krejt aktor, regjisor, që nuk po e dini qëtë format ta qënë, qëtë punë, une tim si vullnetar me marë këtë guzimin dhe me dalë mi mledh aktor dhe mja u spigu, që me ditë njere për gjithmonë. Ta një vlaf mas lafe e marim veshë dhe ata të tjerët. Po përsa ta e shvizovan e sonë dhe me përmen këtë punë. Po është mirë dhe status me shkujt, bile që aty metë, gjithë, dikush të ditë. Ja bënë pim. Po ka dikush ta ka po vlaf e dhe së në merë veshë, bezu. Po ja për cilë nëjë kolega, nëjë, gjithë egzistojnë ato. E në dika, e në dika. Shkonin formatat dritë të veni gjithë. Egzistojnë shpend keqë që i shpendojnë informatat të rizikshme për jetë, kam dullë qikë. Armen, shfaqe, po bërë, a bon shfaqe të mirat e na, po për cilë? Po, bëla besfart. Që në të folë valirë? Që në të folë valirë, asë e kom sënë të asistente. Po, bon, rrallë shuaqe të mirë atë na. Kemi aktor shumë të mirë, kemi regjisor. Fandi, fandi, shumë armen. Shumë të mirë. Për mua, ka fanë këpëtët aktor të mirë, aktore. Po, se porën debatë është në shkaqe. Unë e luj Dardalecë në shuaqe të këtë, anë po më thëtë aktor. Po, më shuaqe të mirë. Nuk tha aktore të mirë, anë thash, kem aktor të mirë. Lirin dhe që prehet, që fa njëri. Po, urdo. Po, falë në luqë për sa e mirë jo më në hajtë. E si që shënë duke të më valiri është super aktore. Që? Bile tash, ca kemi njësë këtë lavë një shfaqe bashkë me valiren edhe me trupën e teatrit po dujevës edhe po shpresojmë që ka me dalë një projekt shumë i mirë. Që shumë shyrë dhe me këmë skaldo që e këna... Me lapja një pas i njësa? Se më shumë në gëllaj, a? A po? Nës, unë e gëllak. Nëse e gëllak dhe gëllak kemi. Prejore nga babaj. E vë ti e super i mirë, shumë. Flëkta, nuk po atë vakt me ndreqë? Jo, veç kur para se me dalë gjithë i stëm Elës, qikës, bab, shtini durët, vrët, edhe në regullë. Po, dhe që të zukë, që kam posë si me të zonë rrima. Mi hapare është vetë qështë. One me ndova se qëre, kure përmendëm qatë rasin, se nështë ta përbjen pak si më këti përmasa, pëtin, po, rastin e bërgjlive, kështë në lokal, qërë unë jëmë pështu, e kom lënë me një, e kom shë e lokalin, a te që qëfar dhe regjët, 2000 vetë kam do, dhe i ti fore të qika, ne knema. Që edhe në gjusë kuzhinë e qeli. E së gjenoj pa kuzhinën. Me bomi mi këtu. Para me në miron men në i bëllëgjlisë. Në miron men që kjo me shku në i kamarierit. Mi thonë, ma e që të dhejtë, që a që të njëzitë që shka vje dhe fletore në burgjeve. Ha? Më e, mu në pëndokë. Në kolë. Ha? Në kolë. Se ja da këtë që dhe bësëfartë, se që njëri e ka pisikletë. Rezukë se hajgare ka bu bësë. Nuk e transmitujmë. Këtë që në gjerë. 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 Këtë që në gjerë.